aktori më i mirë i vitit. Alfred Trepicka me Will Piquet nga Opera për tre kosh. Po ta dije, të ta kuptoje se asnjë post në një organizatë të madhe sa për sa nuk do t'ja dilte dot pa një bashkëpunim me policinë. Arben Derhemi me Kitika nga Opera për tre grosh. Po ne, pallafaqimi për vojave është diçka e paçuar. Se nuk di si jo dhe, për mua është një kënaqësi e veçantë që të vizitoj për femra. Se në shoqërinë e miqve të vërtet si puna juaj, ku jeni ju gjatë. Bujara Sjeriu me Zoti Tot nga Familja Tot. Se komandës i jep majori ka granata është oficer. Helidon Fino me Petruccio nga zbutja e kryeneqes. E lash Veronën për disa ditë me qëllim që të takohem me miqtë e mi këtu në Padova, sidomos me mikun tim më të mirë Hortensio. Indrit Çobani me Majori nga Familja Tot. Një krye vepër, kjo nuk është vetëm karton prese, kjo është gjithçka prese. Sokol Angjeli me Palmiri nga Sonte Luajn Pa Tekst.